kushtet tuaja e sjelljes për gjithë secilin pa asnjë hezitim. Ndërkohë, një tjetër çështje që ka patur edhe akuza nga ish kryetari zoti Basha ka të bëjë me komisionin Xhafa që quhet për sistemin e drejtësisë. Do të merrni pjesë zoti Gjekmarkaj, a duhet merrni pjesë, si e shikoni ju? Po, tani deri tani bëm bisedë serioze dhe këto pasa janë jo ju. Po, të servirur atë thënë lart të poshtë janë karagjozlliqe praktikisht. Ne s'kemi asë një arsye të marrim pjesë në një komision elektoral të pa sens, i cili është aty ku është si mënyra me talëse, gjitha premtimet që kanë bërë kundër korupcionit, për shtetin ligjor, për një drejtësi pa kapur, ato nuk kanë 12 ditë në pushtet. Nëse do kishin 12 ditë apo 12 muaj, përsëri do kishte kuptim një komision i tillë për të shëruar plagët të së shkuarës. Por vjen pas 12 vitesh retorik, gënjeshtra, korrupsion, hipokrizi publike, dhe opozita nuk ka asnjë përgjegjësi përveç se ka meritën e denoncimit të gjitha këtyre. Nuk ka asnjë përgjegjësi për këtë rrëshqitje të Shqipërisë, por në fund e vuajmë të gjithë bashk socialistë dhe demokrat, sepse shqiptarët ikin, Shqipëria zvoglohet, fshatrat tona janë bosh, shkollat mbyllun, dje filloi viti i ri shkollor, por me mira fëmi sot janë në bankat e shkolla, por janë në Europë, dhe shumë shkolla në zona malore, por në zona afër qyteteve sot janë bosh të mbyllura me dryn. Kështu që në këtë kontekst, kjo është një komision thjesht elektoral, retorik, dhe nuk është punë e opozitës. Aksioni politik i opozitës në muajt që vinë, pra cili është kalendari, dhe do përballemi me risi, ose kur do kemi ato risit e mëdha që i pret opinionin publik nga opozita? Apo punohet programi e të tjerë, çfarë mund të zbulojmë? Ndërkohë që ju më bëni pyetje, unë mendoj cila është risia që presin shqiptarët. Edhe është një risi programore, është një risi fytyrash njerëzish, është një risi e të bërit fushat gazmore, me batuta, me qyfyre, sepse ne kemi... Që do ketë dhe kështu, ju e dini, se keni eksperiencë. Jeta është mozaik dhe i ka gjithë ngjyrat e veta. Sigurisht, ne kemi të qarta plagët e kësaj qeverisje që i ka shkaktuar lëkurës së atleut tonë. Jo vetëm asaj, por edhe botës e brendshme, të çdo individi. Dhe nuk është e lehtë të ndërtosh recetat shëruese. Por pikë së pari, risia më e madhe është ajo e gjenezës, rikthimi tek vota lirë dhe ndershme. Në qoftë se shqiptarët nuk votojnë në liritë plot, pa shantazh, pa joshjen e paras, çdo gjë tjetër bie, çdo gjë tjetër e humbet vlerën e vetë, sepse është relative, është rreme, nuk është e vërtetë. Kështu që në këtë kontekst, kjo mbetet objektiv themelor, o sigurisht për çdo gjë që ne kemi konstatuar në këto 12 vite si të dëmshme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ne do të kemi mënyrën se si dilet nga kriza, mënyrën se si shqiptarët do të kenë rroga më dinjitoze dhe pensione më dinjitoze duke filluar nga një minimum prej 300 eurosh. Mënyrën se si do të luftohet në mënyrë efikase korrupsioni, sepse ne kemi këtë në vitin 2005 eksperiencën e Partisë Demokratike që pat disa arritje të jashtëzakonshme në harkun e 8 viteve, qoftë në krijimin një buxheti për herë të parë modern dhe të fuqishëm për të kryer vepra të mëdha të infrastrukturës, për rritjen e rrogave, suksesin e rrafshin integrimit, sepse pika më e lartë e integrimit shqiptar është hyrja në NATO dhe pastaj vinë të tjerat dhe ajo që ne e shijojmë vazhdimisht, por sot të kemi harruar se në duke të zakonshme të ullëtosh pa viza, por deri në vitin Mosgaboj 2010 ka qenë një tabu e madhe ku shqiptarët rrinin para ambasadave. Ka qenë investimet të mëlla strategjike që janë bërë në Shqipëri, si rruga e kombit apo sistemi TAB, e shumë gjërat e tjera që u zhduken pastaj nga areali i investimeve apo i arritjeve shqiptare. Kështu që ne kemi edhe modelin, por kemi edhe mundësi